drejt për drejt, iklit cilat janë të rejat më të fundit nga hetimet e policisë për ngjarje. Po e dvini janë zbardu detajet të reja nga grupi hetimor lidur me dinamikën e ngjarjes, ku pas ditën e sotme në rrugën Fadil Botinaku në zonën e Selidës u ekzekutua me armë zjarri brënda në ambjentet e një lokali 49-vjeçari Edmond Papaj. Burime nga grupi hetimor më bëjnë me dije se autori i krimit ka qenë një person i cili ka qenë i maskuar dhe ka lëvizur në këmbë deri në momentin që është futur në ambjentet e lokalit dhe ka qelluar me armë zjarri tip pistolet me 9 plumba 49-vjeçarin Edmond Papa. Në ambjentet e lokalit kur ka ndodhur ngjarje kanë qenë edhe persona të tjerë të cilët janë marrë në pyetje nga grupi hetimor dhe kanë krijuar një identitet apo identitet profil të autorit të krimit dhe kanë deklaruar përpara grupit hetimor se 49-vjeçari ka qenë i maskuar dhe në momentin që ka qelluar është larguar me këmbë. Detajet e reja zbaren edhe rreth dinamikës se si është larguar 49-vjeçari. Pas shpinës time ndodhet edhe lokali ku ka ndodhur ngjarja dhe kjo është dhe rruga dhe itinerari që autori krimit kanë ndjekur deri në momentin që ka qelluar 49-vjeçarin Edmond Kapa, është larguar me vrap në këmbë dhe është kapur nga kamerat e sigurisë në zonë dhe në momentin që ka kaluar në rrugën kryesore kanë ndjekur këtë itinerar lëvizje nga rruga kryesore nga trotuara që po japin në pamjet e drejtë për drejta tani në anë të operatorit e neanuaj dhe ka kaluar në pjesën kryesore të rrugës Fadil Botinaku në fund ku e ka pritur një automjet më pas është larguar nga vendi i ngjarjes. Pra ky është gjithë itinerari që kanë ndjekur autori i krimit, i cili është afruar në ambientet e lokalit, ka qelluar me armë zjarri 49-vjeçarin Edmond Papa, më pas është larguar me vrap në këmbë dhe kjo është filmuar edhe nga kamerat e sigurisë në zonë dhe grupi hetimor i ka këto pamje dhe kanë ndjekur këtë itinerar lëvizje deri ku ka arritur në fundin e rrugës kryesore, aty ku e ka pritur një automjet me një person tjetër dhe më pas është larguar në drejtim të paditur. Kjo është gjithë dinamika e ngjarjes, sa i përket të shkuarës së viktimës 49-vjeçarit Edmond Papa, theksojmë faktin që ka precedent të mëparshëm penal në fushën e narkotikëve në shtetin Helen, në shtetin Fshin, në shtetin Grek, dhe dyshohet që ka bërë dhe burg për rreth 2 vite në Greqi për trafik droge. Gjithashtu, pista kryesore e hetimeve nga grupi hetimor është larja e sapave në fushën e narkotikëve. Sa i përket identitetit të 49-vjeçarit dhe profilit të tij, ai njihet si një biznesmen i njohur, pasi ka biznese të shumta dhe është pronar i një hoteli të njohur në jug. Ikli, faleminderit. Faleminderit juve.